Për shëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Sot kam përgatitur një recetë e cila do t'ju hyjë shumë në punë, sidomos juve që jeni jashtë shtetit dhe nuk keni mundësi të gjeni kadaif. Pra do t'ju sjell recetën se si ta përgatisni kadaifin vetë në shtëpi. Më besoni që del shumë i mirë, nuk ka hiç ndryshim nga ai kadaifi që keni bler dhe keni provuar në Shqipëri. Është i butë, është i hollë dhe mund të bëni çdo lloj ëmbëlsire të doni me të. Pasi t'ju tregoj procedurën se si bëhet kadaifi, do t'ju mësoj dhe një recet fantastike turke, kadaif me sherbet, por e mbushur me djath. Jam e sigur që nuk e keni provuar, kësaj ëmbëlsire i thon kynefe dhe del shumë e mirë. Përgatitet gjithashtu shumë shpejt sepse bëhet mbi sob dhe nuk ka nevoj për një procedur të gjatë. Bëhet tak fak si kur po bëni një omlet dhe konsumohet për një herë. Le të fillojmë nga puna. Gota që unë përdor zakonisht është gotë 200 milimshe dhe kam përdorur 2 gota miell dhe 1 gotë niseshte. Ju mund të përdorni gotën që keni në shtëpi, nuk ka probleme, rëndësishme është që të ruani të njëjtin raport. Pra, me çfarë do lloj gote që keni, 2 gota miell, 1 gotë niseshte dhe 2 gota ujë. Ujin do ta përdorim të vakët, gjithashtu do t'i shtojmë dhe 4 lugë vaj ulliri. Masën do ta trazojmë mirë me një rrahës dore ose mund ta trazoni edhe me rrahës elektrik, nuk ka hiç problem. E rëndësishme është që masa të jetë e derdhshme. Në varësi të miellit që do të përdorni, masa e ujit mund të ndryshojë pak. Receta është e tillë në këtë raport, por nëse ju e shihni që masa është bërë goxha e dëndur dhe nuk është e derdhshme siç po ua tregoj unë në video, mund t'i shtoni edhe 2 lugë më tepër me ujë, siç e kam shtuar dhe unë. Tani që masës mos t'i mbetet asnjë kokrizë, ne do ta bluajmë me blenderin që bluajmë supën. Nëse nuk keni një blender elektrik të tillë që bluhet supa, mund ta hidhni masën komplet në blenderin tuaj elektrik dhe ta bluani atje. Ky proces është i rëndësishëm sepse nuk duhet që në miell të na mbetet asnjë kokrizë. Pasi e kemi bluar për 2-3 minuta, do ta kalojmë të gjithë masën në sit. Këtë masë mund ta kaloni dhe në një qese guzhine, të cilës mund t'i prisni majën shumë hollë, që të rrjedh hollë. Por më kollaj është që masën ta hidhë në një shishe siç e kam hedhur unë dhe tapës t'i shpojmë 2 apo 3 vrima. Dhe tashmë erdhëm në pikën e pjekjes. Për ta pjekur të dashur miq do të përdorim një tigan të cekët që e keni kryesisht për të përgatitur pankek apo ndonjë enë që e keni për picën. Në një tigan të cilin e kemi nxehur, do t'ja ulim gradacionin në minimum pothuajse. Tigani që un kam përdorur është një tigan i rënd, pra është një tigan që mund të piqet dhe pica. Për këtë arsye e ruan mirë nxehtësinë, por nëse keni një tigan normal, tigan alumini që nuk ngjit, që ju e përdorni zakonisht për pankek, ndoshta temperaturën nuk do ta lini në minimum fare, por nën mesataren. Pra nuk duhet jetë as i nxehtë dhe nuk duhet jetë as i ftohtë. Tani, duke e shtrydhur pak shishen në të cilën e kemi hedhur, do ta derdhim në tigan një trajtësisht. Këtu të dashur miq veproni shpejt, pra dorën lëvizeni me shpejtësi që pjesa e parë që keni derdhur nga pjesa e fundit mos të rrijë më tepër në zjarr. Gjithashtu lëvizja e dorës shpejt bën që derdhja që keni bërë të jetë sa më e hollë. Për një 7 sekonda do të vini re që masa që keni hedhur në tigan do të ngrihet nga tigani. Në këtë pikë ju me një pecet do ta mblidhni dhe me anën e një piruni apo me çfarëdo lloj luge që të keni, e mblidhni dhe e vendosim në një enë tjetër. Në enën ku e vendosim, do t'i vëmë një pecet për sipër ose një qese guzhine që kadaifi që kemi vënë më njanë mos na thahet. Duke punuar e duke ja marrë dorën.
këtu dua t'ju them të dashur miq që një bidon i tillë gjysmë litri kur fillon dhe paksohet masa që ka brenda, ju vështirësohet puna në të shtrydhur sepse bidoni nuk është i butë që ta shtrydhni kollaj. Për këtë arsye, unë do t'ju këshilloja të merrni një bidon më të vogël akoma. Janë disa shishe të vogla 300 mm, pra janë më të vogla se kjo shishja që shihni në ekran. Mos e bëni veprimin avash, lëvizeni shpejt dorën që në fund, kur ju bëni kthimin, në fund mos të mbetet si e trash, por ta ktheni shpejt e shpejt që dhe fundi të jetë i hollë. Megjithatë, nuk ka hiç problem dhe nëse disa pjesë mund t'ju bien pak më të trasha, për shembull bie një pikë apo kur ju ktheni dorën mund të lëshohet pak më tepër dhe masa bëhet pak më e trash, nuk ka hiç problem sepse më vonë kur ju ta shkrifni për ta përdorur, disa pjesë që u kap syri që kanë dalë më të trasha mund edhe t'i seleksiononi, pra t'i hiqni më njanë. Ja pra dhe rezultatit të dashur miq, është super, super i mirë, është super, super i butë, është shumë, shumë i mirë. Jam e sigur që dhe ju do t'ja dilni mban më së miri. Nëse keni ardhur deri në këtë pikë të videos dhe jeni akoma duke e parë, ju lutem jepini një like që këtë video ta shohin dhe të tjerë. Mbështetja juaj me një like bën që videon time YouTube t'ua sugjeroj dhe të tjerëve. Gjithashtu të dashur miq, nëse videoja ju duke vlefshme, ju lutem ndajeni atë në faqet tuaja, në profilet tuaja, në Facebook apo në Instagram, ndajeni me të tjerët, njoftojni të tjerët që faqa e You Can Cook It ka ndarë një video të tillë. Jam e sigur që ata do të lumturohen sepse jashtë shtetit kam dëgjuar shpesh herë që e kanë shumë të vështirë ta gjejnë kadaifin. Nëse e ndani në rrjetet sociale me miqtë e shokët tuaj, mund të më etiketoni dhe mua do të më bëjë shumë qejfi. Faqja ime e Facebookut është Elona's Kitchen. Tani me këtë kadaif do të përgatisim një künefe. Në turqisht është künefe dhe është shumë e famshme si ëmbëlsirë. Është një kadaif i mbushur me djath të tipit mozzarella që nuk ka shumë kryp dhe që tërhiqet. Gjithashtu shërbetoset si një kadaif dhe del shumë shumë i shishëm. Mbi të gjitha nuk do hiç punë, do punën e përgatitjes së një omlete. Kjo lloj ëmbëlsire të dashur miq nuk përgatitet më përpara dhe ta lini më njanë. Kjo ëmbëlsirë përgatitet në moment, sepse shërbehet e nxehtë. Pra, në një pjatë alumini, si që kam unë, pjatë të posaçme për künefe, por ju mund të përdorni tiganin, një tigan të vogël në të cilin skuqni zakonisht vezët. Fundin e tiganit e nxehim pak dhe vendosim copa gjalpi. Në një enë kam shtuar një gotë sheqer dhe më pak se një gotë ujë. Të dyja bashki kam vënë në zjarë para se të filloj punën me ëmbëlsirën. Dhe mbi këto copa gjalpi, vendosim kadaifin, pra e shtrojmë kadaifin mirë që si përfaqa e fundit të tiganit mos të duket më. Mbi katin e parë që shtruam, do të shtrojmë djathin mozzarella. Do t'i vendosim sërisht një shtres kadaif duke mos u dukur më djathi dhe do t'a ngjeshim pak me dorë. Gjatë kohës që ne po i vendosim djathin dhe shtresën e dytë të kadaifit, sobën ndizeni dhe të filloj të piqet. Pasi t'i keni vënë dhe shtresën e sipërmen, her pas here mund t'a tundni tiganin që pjesa e poshtme mos të ngjitet në të. Prej gjalpit ajo do t'lëviz si një omletë e tëra. Në pjesën e sipërme, kur ajo është duke u pjekur poshtë, ne do t'i vendosim gjithashtu disa copëza gjalpi mbi të. Me nxehtësin që ka masa, këto copa gjalpi do t'i ngjiten kadaifit. Me anën e një spatule guzhine e kthejmë në anën tjetër dhe presim derisa të ndërrojnë ngjyrë, pra derisa të kërcaniset edhe ana e poshtme. E kontrollojmë me një spatulë dhe nëse ngjyra e pjekjes nga poshtë ju pëlqen, jeni gati për t'i hedhur sherbetin. Ëmbëlsira është e nxehtë, neve e fikim sobën, por ëmbëlsira është e nxehtë dhe sherbeti është i nxehtë. Të dyja të nxehta jashtojmë. E presim në feta dhe e shërbejmë direkt në tavolinë.
Më besoni që del shumë shumë e mirë, ju sugjeroj shumë ta provoni. Për respekt të punës dhe mundit, mos harroni të jepni një like që YouTube t'ua sugjeroj dhe të tjerëve. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim. Thank you.